Mirëmëngjes, Ustadaja! Mirëmëngjes! Mirëmëngjes, mirë se na ke ardhur. Si je? Këtë dyqoni i Ustadajës, qoftë te Kedaja. Për qef, për qef, për qef. A je mirë me shëndet? Mirë, faleminderit. Ju si jeni, Zoja? Mirë, po. Jam ngrit ke i sot që në mëngjes. Jam çuar me një qef të madh, me një net të tërërshëm. Oh, a qoftë te Kedaja of death! Mirë ke bovala hi. Qoftë ta knoqin shpirtin. E si do mos qoftet që i bodaja. Këtu i kina shumë lloje qoftet të Zoja. Kina qoftet trasha, kina qoftet holla, i kina gjata, i kina shkurta, i kina me mish, i kina pa mish, i kina me brum, i kina pa brum. Si ti dush ti në të me thonë, këpëtën? Si ti dush ti në të me thonë? Po tjetë për brum kam shpi sa dush ma. Me brum? Ja, me mish, me mish. Ja, ja, desha, atë atje poshtë. Atë poshtë. Aha! Po falë, Zoja, falë. Falë se në ndërive gjakun. Një këte, ha? Ata. Unë mërë ja, pa këtë shkullë sytë. E desha që kur ta haja, ta kënaqja shpirtin, e të më mbusha i këj bosh lëku që kam të brënda. Vallahi, Zoja, shpirtin ta kënaqja. Pa bosh lëku nuk zihet me i qafte. Ashtë vështirë, me thonë, të e të ngështina. Ke drejtë atë dhe në shojtë shu, thoti nuk nga përshkur, më thotë. Ashtu. Mos e kemi t'i rakur, zë t'i da. Da, drejtë. Edhe hala ime vdes për qofte. Ua, pale vjera, o zotë, të mërshme, pa jo janë qeftas. Yes. Që ka këtu e Zoja, Andrysh e Brezio. Na lezetë. Ne hajnë gjona t'inës, aty e kina lezetë ne. Po, për zotë. Mërveshtina, po jo. E ke shumë të drejtë. Pa, kur të doshti, misil më ato. E në pjevërën, e në halën, vinë këtu pa me rakiq, tajnë qofte ke daja, se të dëmë. E, usta daja, a ma mërë këto tri, në qafshmu, këto tri taj po e pëlqejnë e qik qoftet, apo e kanë ndryshu këto? Shka, gota të reja, në fje kanë menën ke salami. Mojnë salamin e fusin panine, e në hikin marim punë ke shkolla. Hot dog, ashtu. Nërsa qunat, në shumë punë aty në. Kanë menën ke pizzat. Ku e kanë? Ke pizza të Zoj, jo ke... A, aha! E, po mi bën gati se... U, kjo era më të shmëndit me to, e... Te shi ke gati për 10 minuta të kapë të falë. O, po te shpia shërbeni në shpi? Në shpi? Në shpia, a... A mund të mi sjellësh në shpi? A për hatën tënë. Edhe shpi kina për t'i sjellë, Zoj. Qaf. E ke lëk shpi? Jo, da e shefat palatin e mafat të t'madin atje? Është lagja 8, kati 8, hyrja 8, apartamenti 8, 8 copë do me thënë. 8 copë të idone, në s'ki më rakë, zërë. U pojdu të ngrota, në s'ki më rakë. U falimin dhe i të shumë. I kje aty, valla hipë, po i 10 minuta i kine gati. Po të dutem shumë sa më duke vdek, duke plakë. Pa më rakë, zërë. Dhe që të ngrota. Ikë pa më rakë, aty kine. Ikë, zërë, pa më rakë, aty kje. Ka shpejtë edhe? Ustaj mirë, tak faki pa punët të Zoja. Hajde, hajde, urdo brënda. Ja se kina punë, në presin e nejna. Të të jap lekët, brëndaj. Ska problem për lekët. Kur ka desh një herë, ne ka të qoni edhe mund t'i bish vetë. Ska problem. A ti kjo në në shtetë? Po vërtet kujton për qofte të sola deri këtu? Ha? Për qofte të sola deri këtu? Ha? Për qofte? Vërtet për qofte? Për qofte. Kja qofte e funit në kapo dhe mek të lef. Nështë sëmë të të kja qofte e funit më nga. Mirë dita, usta. Mirë dita, e mirë se ke ardhë këtë qoni daja, ke ofta ke daja. Ke qofta, po ja? Kina. Unë dua një... Një... Tetë sopë. Tetë sopë, e? Tetë sopë. Gjithë ka tetë sopë, do një me... Tetë sopë, po... Po dhe se... Misel pak e shpia. Vëlla, e... Ke shpia s'kina mundësi. Jena shumë të lothë. Una? Nuk kina mundësi me i s'il të shpia, e konë qarë. Jena shumë të lothë.
Mund t'i pesësh 20 minuta. A, që këtë djerësit një qikë po... Ina do të vëllëhis, kina të katë mo. Ashtu, ha? Me gjithë atë, pa i them nimë si të. Pa i them nimë si të. Ma shkujme i cëtë letrë mua në ty, ka adresën, e ne pa t'i silë nimë si këshpia. Një të beret vete me punë në qofteve. Po, atere. Shënojë një të. Rruga, Gjon, marka Gjoni, numër, paske afrë, oj. 78, kadë 12. A, të më shëdikët. Nimë si e bërë të punë, se unë vëllahi, s'ki në fuqi ma. Ashtu, ha? Ashtu. Që i ke lodhë shumë. Mëllo. Ashtu. Ikë pa më rakë në shisi, i ke këshpia. Për 20 minuta. Betëm, të ngrota. Ikë pa më rakë për një ose i këtë fresht të farë dëshë. Që i ke lodhë shumë, mirë pa. Ikë. Këta janë ftaftë mëthë për jahë. I do në gjithë këshpia. Se më rjahë. Me që përnëm në me 40. Në dashë e këshpia bëthati. Bëthati.